Ale, profesorët tanë të ndëruar Zymer Neziri, profesori Adem Zeynullahu dhe profesori Haki Mulliqi. Ata tashmë kanë marrë vendimet për çmimet që do të ndahen dhe shpejt do të fillojmë me ndarjen. Nëse keni një fjalë para se të fillojmë ndarjen e çmimeve, profesor? Të nderuar të pranishëm, i nderuar kryetar Limaj, kryetar Kastrati, përfaqësues të pushtetit lokal të pushtetit qendror, pjesëtar të ushtrisë qendrore të Kosovës dhe pjesëtar të lëvizjes kombëtare të gjithë brezave, kam një përshëndetje të veçantë për juve të gjithëve, pra sidomos për juve që vini nga Mërgata, nga Evropa Perëndimore dhe deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Texas. Edhe si vjet, për herë të 7, këtu ky festival pra pas 2 vitesh pushim, po jehon pra në Malishev, në këtë qendër të njohur tash, jo vetëm kësaj here, po dhe më përpara një krainë etnogeografike ndërmjet rrafshit të Lugazinit dhe Drenicës. Malisheva tashmë u bën njohur edhe jashtë Kosovës pra me organizimin e këtij festivali, falënderit. Këtij festivali pra ashtu siç ishte e njohur edhe gjatë luftës së fundit shqiptare. Dëshmi është ky organizim, dëshmi është ky publik i mrekullueshëm, një ndër më të mirët pra të viseve tona. Prandaj, me të drejtë mund të thuhet se kjo e nderon Malisheven dhe Malisheva po e nderon vetveten. Për këngën e si vjet me lirike, mund të them, ashtu si që pat edhe ju, se është ajo që u përfaqësua mirë nga këngët e grupeve pra dhe të ansambleve, prej këngëve të riteve dhe këngëve të djepit pra, deri të këngët pra që këndohen, që u kënduan pra për mërgimin e mërgimtarve tanë dhe për jetën e tyre që bajnë jashtë Atdheut. Për e pikën, çka të them, si zakonisht ky festival i ka lënë vend dhe hapësirë të madhe e pikës, një e pikë pra që me të drejtë mund të quhet ndër më të mëdhat në Evropë. Jo prej një vendi madhësie, këtë nuk e themi, po e themi sepse vërtet hynë në radhë në më të mëdhave. Mund të themi edhe më e madhja, po këtë nuk e themi, po ndër më të mëdhat në Evropë mund të themi. Këtu, si që patë, janë kënduar, si më thanë, ngjarje dhe ndodhi të historison të 700 vjetëve të fundit, apo jo nga pjesët e famshme të historisë sonë që ndërtoi pra Shqipëria dhe Shqiptarët në kohën e gjerës Kastrioti Skënderbeut dhe deri të lufta e fundit shqiptare pra e brezit Adem Jasharit. Juria, si zakonisht, nuk e ka letë kur ka kaq shumë vlera të mëdha pra edhe të rëndësishme të traditës sonë të etnokulturës, po me gjithat ka vendosur pra që çmimet ti marrin ata që do t'i dëgjoni ta shemrat e tyre. Për të tjerët mund të themi se vërtet kanë qenë të mirë, po ka çmime ka, nuk ka ma shumë dhe erave të tjera natyrisht dëshirojmë që edhe juve t'u vjeradha. A dhe ti ledosh? Faleminderit shumë profesor Neziri. Tani, nëse më lejoni, unë do të ftoj personat të cilat do të bëjnë dhurimin, ndërsa emrat e fituesve do t'i thoni ju vetë. Do të shkojmë prej çmimit të diasporës, do të thotë nga poshtë lartë. Sponsorizuesi i këtij çmimi është një mërgjimtar, Bashkimi Rusha, por ndarjen e çmimit, dhurimin, sonte në fakt, do t'a bëj mërgjimtari tjetër, nga Suedia, Nuhim Azreku. Ata kanë nderuar festivalin tonë dhe këshilli organizativ i nderon në këtë formë. Ftojmë Nuhim Azrekun për të ndarë çmimin e diasporës, fituesin do ta thotë profesorën Neziri. Kush është fituesi i çmimit të diasporës? Fitues i çmimit të diasporës janë Haxhi dhe Blend Buçaj.
Haji dhe Blend Bushaj, fitues të çmimit të diasporës, i ftojmë në skenë. Haji dhe Blend Bushaj. Janë fituesit të çmimit të diasporës, Haji dhe Blend Bushaj. Vjen me radhë çmimi i karrierës, e ftojmë drejtorin e kulturës, zotin Fitim Shala. Fitim Shala do ta bëj dhurimin e çmimit, emrin e fituesit do ta vërmend profesor Neziri. Çmimi i karrierës, Lutfi Isogu, Femi Nishevci. Lutfi Isogu e Femi Nishevci marrin çmimin e karrierës. I ftojmë në skenë. Urime. Fitim Shala, drejtori i kulturës, dhuron çmimin e karrierës për fituesit. Vazhdoj me radhë çmimi për grupin më të kompletuar të festivalit, ndarjen dhurimin do ta bëj Vesel Krasniqi, nën kryetari i komunës. Zoti Krasniqi. Dhe kush është grupi më i kompletuar i këtij festivali, profesor? Grupi më i kompletuar i këtij festivali, sipas jurisë, është Leçani 2. Leçani 2. Leçani 2 merr çmimin grupi më i kompletuar i festivalit. Ndarjen e bën Vesel Krasniqi nën kryetar. Leçani 2. Vazhdoj me çmimin e radhës, është çmimi i publikut. Durimin do të bën Argjen Thashi, kryesuës i guvendit të Malishevës, ndërsa fituës i qmimit të publikut është? Fituës i qmimit të publikut është Viktor Paloka. Viktor Paloka merë qmimin e publikut. Viktor Paloka, qmimi i publikut. Urime, Viktor. Shkoj me çmimin e radhës, çmimi Beqir Gashi për debutantin më të ri. Sponsorizuesi i këtij çmimi është Nuhi Mazreku, mërgimtar nga Suedia, por dhurimin do ta bëj Bashkim Mirusha, po ashtu mërgimtar. Ftojmë Bashkim Mirushën. Profesor, çmimin Beqir Gashi për debutantin më të ri e merr. Jan vëllezrit Bajra. Vëllezrit Bajra nderohen me çmimin Beqir Gashi, debutanti më i ri. Vëllezrit Bajra. Vazhdojmë me çmimin e radhës, veterani i folklorit. Dhurimin do ta bën Ismet Krasniqi, djali i Sali Bajramit. Ndërsa fitues është veterani i folklorit. Fitues është Kol Martini. Kol Martini. Ftojmë Kol Martinin. Kol Martini nderohet me çmimin veterani i folklorit. Dhe në radhë janë tri vendet e para tani. Shkojmë me vendin e tretë. Nazmi Telaku, këngëtar nga Morgata, e ftojmë të jetë në skenë për ta dhuruar çmimin, ndërsa fituesi i vendit të tretë është ansambli Zëri i Kosovës. Zëri i Kosovës nga Fush Kosova merr vendin e tretë. Vendin e dytë ftojmë kryetarin e komunës, zotin Ekrem Kastrati. Janë përfaqësuesit e zërit të Kosovës nga Fush Kosova,
që u nderuan me vendin e tretë. Kryetari Ekrem Kastrati. Vendi i dytë është për Vendi i dytë Dibra Peshkopi. Dibra Peshkopi nderohet me vendin e dytë. E dhuron çmimin kryetari i komunës Ekrem Kastrati, në përkujdesjen e të cilit është organizuar ky festival. Peshkopia Vendi i dytë, çmimi i vendit të dytë shkon në Peshkopi. Dhe për të duruar çmimin e parë, ftohemi zotin Fatmir Limaj, zoti Limaj. Vendi i parë, çmimi i Sali Eferis Krasniqi. Fituesi i vendit të parë. Vendi i parë, çmimi Sali Eferis Krasniqi. Ansambli Deçani. Ansambli Deçani e fiton këtë festival. Urime Deçani. Pra fituesi këtij festivali është Deçani. Ansambli nga Deçani merr çmimin e parë Sali e Feriz Krasniqi. Këta pra të nderuar të pranishëm janë fituesit e këtij festivali Ode e Llapushës, festivali folklorik mbar kombëtar edicioni i 7 me radhë. Me vendin e parë u nderua ansambli nga Deçani. Ju faleminderit edhe njëherë për prezencën tuaj në emër të Këshillit Organizativ dhe të Kryetarit të Komunës zotit Ekrem Kastrati. Ju faleminderit që ishit këtu, faleminderit secilit për kontributin e tij. Juria dhe Këshilli Organizativ do bëjnë foto me fituesit sigurisht. Skena është tani për ata. Të nderuar të pranishëm diaspor dhe të gjithë ju që na keni përcjellur gjatë gjithë kohës, qoftë këtu, qoftë përmes internetit, ju falenderojmë për prezencën tuaj. Ne do takohemi përsëri vitin e ardhshëm në edicionin e 8.